Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Bima dhe Shëndeti, si çdo të hënë me doktor Ylli Merian. Përshëndetje doktor, kënaqësi që jeni këtu. Përshëndetje, sigurisht është edhe kënaqësia jonë. Sot kemi vendosur të flasim për funksionin e veshkave, për simptomat që na tregon një veshk jo në funksion të mirë, ato që i ndjemne në trupin ton, por jena shkalojmë sepse i ngatrojmë dhe me simptomat të tjera. Dhe sigurisht që si ta mbrojmë veshkën që ajo të funksionojë dhe të jetë e duhura, sepse janë disa faza në të cilat ajo kalon derisa humbet atë funksionin kryesor të saj. Cili është funksioni kryesor fillimisht i veshkës dhe pastaj kalojmë tek simptomat që jep një veshkë dëmtuar? Veshkat në trupin e njeriut janë dy, me i pesh afërsisht 120 deri në 150-160 gram, dhe nëse i cilën nga këto ndodhen afërsisht nga 1 milion qeliza bazë ku filtrohet gjaku, ku pastrohet gjaku. Pra ky është funksioni i parë i saj. Por është me të vërtet një heroinë e heshtur në trupin e njeriut, pasi punon 24 orë pa u ndier, pa u lodhur, dhe e shoqëron njeriun gjatë gjithë jetës së tij. E duke qenë e heshtur, ajo nuk ankohet kur ne nuk dim ta mbrojmë atë. Vetëm nëse ne do të tregojmë në vazhdimsi të pakujdesshëm, të papërgjegjshëm, qoftë nga infeksionet, qoftë nga tepricat me sheqerna, me acide të ndryshme, nga një mjedisi i prishur, një pH shumë acid në organizëm, nga kriprat e tepërta për shembull në mishrat e pjekura ose në gjelle kështu me radhë, atëherë kjo veshk pak e nga pak fillon ta humbasi funksionin e saj. Mirë po, kur veshka futet në atë procesin e degradimit të saj, përsëri njeriu në fazat e para mund që të mos ndiej asgjë. Ajo mund të filloj pastaj në përmasat, në pamje nga jashtë, mund të marrë një si pamje trabekulare, kështu të çrregullt, dhe këtu mund të jenë fazat e para që njeriu ndihen një dhimbje në veshka, përjashtojmë rastet kur njeriu ka gur në veshka. Në rastet e tjera, absolutisht njeriu nuk kupton asgjë. Por ka simptoma që njeriu duhet i kuptojë. Atëherë, nëse ne do të themi që me të vërtet këto sita dhe tubula që janë mikrolaboratori i organizmit të njeriut në veshkë, atëherë japin disa sinjale, japin ato produktet e mbetjes së tyre që njerëzit me inteligjencë duhet i kuptojnë. Po, le të themi, si ndikon për shembull sheqeri që e prish veshkën. Atëherë, ato nëse do të marrim një glomerul, ajo ka atë enën e gjakut që hyn dhe enën e gjakut dalse. Atëherë, pra njëra e sill gjakun nga arteria renale dhe aferente dhe tjetra, ajo dega tjetër e arteriolës është kjo dega eferente. Hyn dhe del në këtë si kapsul. Nëse do të jetë gjaku i trash, këtu ai hyn me vështirësi e del me vështirësi dhe veshka nuk punon dot në kushte natyrale. Plus kësaj, mbasi del pra gjaku në njërin krah dhe këto uji, kriprat minerale me shumicë në krahun tjetër, përsëri duke qenë që gjaku është i trash, vështirësia është edhe në funksionin e tubulave. Kështu që kjo parehati e veshkës në mënyrë të vazhdueshme mund ta çojë atë në inflamacione dhe kjo veshkë fillon të na humbasi funksionin e saj. Kur veshka është në funksion të mirë e shëndetshme, ky azoti dhe kreati na dalin në vlera të ulta. Kur kjo fillon ta humbasi funksionin, atëherë azoti, pra ureja në urinë, na del mbi 50 mg për decilitër, 60, 100 e kështu me radhë, ndërsa kreatinemia fillon të dali mbi 1,2 mg për decilitër, që do të thotë këto toksina tash që nuk i largon veshka nëpërmjet këtyre tubulave, po kthehen në gjak dhe helmojmë gjakun. Ky është ndikimi i keq i sheqerit, ndikimi i keq i kripës në veshka. Kripa e ka atë formulën NaCl. Natriumi nga natyra e vet ka veçori që të thithë, të mbaj ujë. Dhe kur ne e konsumojmë kripën me tepric, ky natrium fillon që të mbledhi ujë rreth vetes molekula dhe rrit volumin e saj.
Që do të thotë, kjo mbajtje uji do të pasqyrohet në gjak një volum më i shtuar. Po në trup e jep si reakcion, si reagim? Si reagim pa tjetër. Do të kemi enjtje të këmbëve. Në të dyja rastet, enjtje të këmbëve. Po si, ka plot njerëz që presin lastikën e çorapes, se ajo lë gjurmë aty mbi talusin, mbi kërcirin, 15 cm. Dhe nuk harron të bëjë të kundërtën që të shkoj tek një mjek, të nefrolog, të bëjë edhe një eko dhe të kuptoj ku është gjendja e veshkës, se aty është problemi. Pra, ose kemi një insuficiencë renale, ose një kardiake, por më së shumti është kjo. Kjo ndodh në çdo rast, pra edhe kur këto nuk është zgjidhje prerje elastikave të çorape, është gabim. Gjej shkakun pse ndodh kjo. Pra ky është sinjali i parë që veshka nuk funksionon. Pra dhe ne do të shikojmë të ruajmë te pricën e sheqerit dhe të ruajmë te pricën e kripës, të natriumit. Por ndodh edhe nga shumë faktorë të tjerë. Një rritje e presionit arterial të gjakut. Do ta çojnë atë kapsulën, aty gjakun me presion dhe veshka nuk është e rehatshme në punën e saj, në funksionin e saj. Po veç kësaj... Pra nuk është sëmundja e veshkës që shkakton tension, po e kundërta, tensioni shkatron edhe veshkën? Këto janë aq të lidhura me njëra tjetrën, sa që njeriu për ta ndarë se ku qëndron, ku fshihet problemi, duhet të bëj sakt edhe ekzaminimet e tjera, sepse ka raste kur presioni i lartë i gjakut ndikon në dëmtimin e funksionit renal të veshkës. Po ka raste kur veshka nuk i prodhon ato hormone që duhet i prodhoj për të mbajtur, si thua, është një balancë, është kjo e hormonit të reninës që e prodhon veshka për të mbajtur këtë hipertensionin, për ta kontrolluar. Dhe nëse kjo nuk funksionon, zemra rrit presionin e gjakut. Nëse ne ham krip shumë dhe shtohet volumi i gjakut, përsëri zemra do të rrit presionin. Presioni rritur dëmton veshkën. Atëhere, kur ndodh që ne për shembull e kemi problemin tek mos funksionimi i mirë i veshkave, që kjo nuk e pastron gjakun, për një nga këto 2-3 shkaktarë që unë e përmenda. Jo vetëm më tek enjtja e këmbëve, jo vetëm më enjtja e këmbëve, por kemi një tension të luhatshëm dhe të paqëndrueshëm. Mund të pik medikamente njeriu, por ama nuk e kemi zgjidhur problemin. Atëhere, ky mjek që merr pacientin duhet ja identifikojë mirë këto të dhënat. Mandej, përsëri diabeti. Një diabet i ngritur dëmton veshkën. Pse? Sepse do nvej më shumë sheqer në veshkë, për këto glomerulat, dhe jemi në fazën e parë, pra një sheqer i ngritur në gjak, e trash gjakun, vështirësojmë punën e veshkës. Por veshkën e dëmtojnë edhe shumë, mund t'i themi... Zakone, ushqime, apo... Jo, janë disa mosnjohje nga njerëzit se si ta mbrojmë. Për shembull, mund të marri medikamente farmaceutike, por njeriu duhet bëjë një analizë sa kohë mora këtë, se kur kjo hyn në trupin e njeriu për një kohë të gjatë, pa diskutim që do të japi për shembull një dëmtim, qoftë tek mëlçia, qoftë edhe tek veshka. Dhe mëlçia dhe veshka janë shumë të lidhura me njëra tjetrën, sidomos për pastrimin e gjakut. Po pra pas edhe njerëzit që cilët kanë shumë medikamente që konsumojnë për shkak të sëmundjeve të ndryshme dhe janë jo pak, prindrit tanë, të moshuarit kanë qese të tëra me medikamente, kështu që duhet të kujdesen dhe për organet post konsumimit të tyre, pra për efektet anësore që edhe medikamentet na japin, për ta mirëmbajtur organin. Ti ndërpresin, le të themi, 5 ditë, të bëj organizmi një detoks të trupit, detoks vetë, pa shumë medikamente. 5 ditë si ndërpresin do se nëse kanë këto tensioni. Po leta ke tension, fut këmbët ujë të nxehtë, iku tensioni. Do pim ca çajra që neve mund t'i themi, po pse mos ta ledhatojmë veshkën, po ta vrasin. Se po e vran veshkën, atëherë ky njeriu nesër do të jetë me një aparat në kurriz për pastrimin e gjakut. Atëherë, për të mos shkuar në dializë, ka plot gjëra të tjera. Pra, gjendet edhe ajo rruga që
ta mbajmë diabetin në kontroll dhe të mos marrë shumë medikamente, qoftë për tensionin, qoftë për diabetin e kështu me radhë. Doktor, kemi një listë me simptoma? Përveç se këtë pjesën e shenjave që elastiku i çorapeve për shembull, të cilat na tregojnë një veshë të lodhur, që po mbet funksionin e saj? Po, patjetër. Ndodh që njerëzit kanë këto luhatjet e shpeshta të tensionit, ndodh që njerëzit ndihen të këputur, ndodh që kanë një shije metali në gojë, thot ai, ore, kam gjuhën metal. Pra ti je toksifikuar se nuk të filtron mirë veshka. Mund të kemi edhe mëlçin të dhjamosur, edhe kjo ndikon për hesapin e vetë. Por problemi i parë që duhet na shkojë mendja është kjo. Mund të kemi një trup të ftohtë, ka plot njerëz që edhe në gusht mbajnë nga një xhup. Ndjen ftohtësi. Ndjen ftohtësi. Atëherë, këta njerëz patjetër që duhet ta kontrollojnë veshkën, mirë është të kontrollojnë edhe funksionin e tiroides. Pra, tek këto të dyja qëndron problematika. E nëse do të themi për shenjat të tjera, është ajo po një ejtje sysh, një urinë me shkum që tregon që kemi protein urinë në veshka. Atëherë, nëse veshka do ta pastroj gjakun, se aty janë ato qelizat me vërtet mikroskopike që funksionojnë mrekullisht mirë, por kur ne nuk ua krijojmë kushtet, atëherë edhe ato do të bëjnë gabime në punën e tyre. Pra shkuma në urinë tregon një problem në veshka. Ka një problem. Për shembull, po patëm shkum në urinë, ne duhet të paksojmë në ushqime mishin e këto që kanë proteina, sepse është e lodhur veshka dhe ka një defekt aty që këtë protein, ato makrot, ajo i kthen që filtri aty në kapsul dhe i kthehen mbrapsh. Por këto të tjerat nëpër tubula depërtojnë dhe dalin jashtë. Atëherë, nëse ne shohim urinën me shkum, nëse e shohim urinën me një erë të rënde, të keqe, patjetër ky person duhet të shkojë tek mjeku, të bëjë një analizë urine, ku të shikohet për shembull edhe ekzaminimi mikroskopik i saj, të bëjë një analizë të gjakut për të parë azotin dhe kreatin, a i ka për shembull atë uren azotin mbi 50-55 mg për decilitër, kreati ka shkuar mbi 1.2 ose tek femrat mbi 1 e kështu me radhë, dhe të bëjë dhe një ekzaminim të veshkës, me një eko, me pakta. Pra, që te ëndja, që te këputja, që te ëndja e syve, ngjyra e urinës gjithashtu tregon edhe ajo patjetër, po, se sa e ngarkuar edhe ajo lodhja, për shembull ai ndihet si i lodhur dhe i pafuqishëm që në mëngjes. Ose po një tregues që nuk duhet të harrojmë, ka njerëz që urinojnë ujë, urinën e kanë tamam si ujë. Pa ngjyrë. Pa ngjyrë, pa erë dhe është kështu me pak shkum të lehtë. Edhe kjo nuk është urinë normale, është si thua e pa pjekur, e pa përpunuar në ato tubulat, dhe sidomos e ka i tubuli i Henslit. Atëherë, duhet shkuar tek mjeku, se nuk e gjën dot ky me mendjen e tij, për shembull, defektin. Ngjyra tipike e urinës shëndetshme ose të veshkave të shëndetshme? Ngjyrë deri në ngjyrë kashte. Kjo është ngjyra normale. Pesha specifike nuk duhet ta kalojë 1030-ën, po është më e rëndë. Kuptohet, ka kripra në të. Po ka kripra, ma gryen veshkën, ma lodhin. Atëherë, këto oksalatet që ndodhen në brendësitë veshkës, këto që janë si mill xhami në fillim, si ranishte të vogla, e kruajnë veshkën, e dëmtojnë. Atëherë, mundet që të fusim çekiç të vegjël neve që ta thyejnë këtë, gurë dhe ta nxjerrin. Po kush është? Po ja, limon, majdanos. Majdanosi është një bimë shumë e mirë për mirëmbajtjen dhe pastrimin e veshkave. Si ujë, si çaj, apo ta konsumojmë siç është i freskët? More edhe të gjallë, kështu 3-4 fije në ditë me gjysmë gote limoni, pak mjalt, shumë pak mjalt, dhe kjo bën një mrekulli në trupin tonë. Po ka njerëz që urinojnë shumë pak për shembull. Edhe kjo është një shenjë që duhet ta vlerësojmë. Ai merr shumë lëngje, po veshka nuk e bën funksionin e saj, dhe nxjerr le të themi tër ditën 800 ml urinë, dhe sikur ta mbledhim 800 ml. Edhe kur urinon ka shumë pak presion. Pra edhe në këtë rast njeriu duhet të shqetësohet. Po çfarë mund të bëj? Me pakta majdanoz hithra, si çaj 2-3 gota në ditë, dhe të shikohet a urrit
urina, jo. Shko tek mjeku, se ka diçka që nuk shkon në këtë mes. Pavarësisht se ti e ngacmon dhe e furnizon trupin me lëngje. Patjetër ne e ndihmuam për shembull me këto të dyja që unë i përmenda. Pra, ka shumë simptoma tregues që ne na flasin se problematika është tek veshka. Edhe pse ne i neglizhojmë shumicën e tyre, por duhet të dëgjojmë trupin në mënyrë që ta ndihmojmë atë për të kuruar. Kemi një hapësirë publicitare, do të rikthehemi, do të vazhdojmë me bisedën. Të tjera mënyra natyrale do të tregojmë tani për mirëmbajtjen e veshkave, jo e nisëm patjetër me, le themi, bimët që kemi në shtëpi, ato që përdorim në mënyrë të vazhdueshme, majtanozi me limonin është një kombinim shumë i mirë. Le të tregojmë disa mënyra të tjera, doktor, për funksionin e duhur të veshkave. Nëse vërehen ose konstatohen këto shqetësime që ne i përmendëm, njeriu duhet të rregullojë dy gjëra. Veshka nuk i duron dot ato gjërat e forta, goditse, edhe pikantet e forta. Për shembull, një aciditet i shtuar e dëmton atë. Dhe nëse ne atë aciditetin e shohim në analizën e urinës që pH-i është 4.5, 5, 6.1, megjithëse mund ta quajmë brenda normës, është mjedis acid. Mund të konsumojmë nga një lugë kafe ose nga një lugë çaj në ditë me bikarbonat natriumi, me sodën e bukës. Për të rregulluar. Pra, marrim gjysmë gotë e ujë ose një gotë ujë, po të jetë ndën 6 e përdorim pa frikë nga një lugë çaj të shesht me sodë. Mbas një javë, 10 ditësh, mund të kalojmë tek një lugë kafe në ditë. Mund të përsëritet analiza e urinës, pa diskutim pH-i është rritur. Në rastet e tjera, duhet të kombinohet gjella në shtëpi pa diskutim me disa fruta dhe me disa çajra bimore. Për shembull, molla, ose le të themi një fjalë të urtë të popullit tonë, mollët, lani dhe mos i pastroni, dardhët hani, por i numëroni. Interesante kjo. Mollën laje dhe haje siç është, me gjithë lëkurë, sepse lëkura e saj është plot me polifenole, që kanë ato pigmentet me ngjyra të bukura kështu, po ka edhe pektin, fibra të cilat kur vete lëngu i mollës në veshk, thith toksina dhe lehtësojnë punën e veshkës. Pra, molla është një nga frutat që lehtëson që mund ta konsumojmë pa diskutim. Edhe një plak le ta marr, ta zgjej mollën, siç është, dhe t'i pi lëngun. Merr pak nga polifenolet, merr pak nga pektinat. Pse duhet ta numërojmë dardhën? Dardhën, nëse do ta marrim ta shikojmë, ka ca qeliza gurore, kështu janë si të forta ato, dhe këto mund të themi që e lodhin veshkën. Po pse duhet ta përdorim? Edhe kjo ka këto polifenolet, ka flavonoidet, ka të pektinën, dhe uji i dardhës dhe uji i mollës i bën veshkës një mrekulli, e relakson atë në punën e saj. Mund të shkojmë tek limoni, i cili është mrekullisht i fuqishëm, i palodhur në përmirësimin e funksionit të veshkës. Për shembull tek uji duke shtuar në çajra, në ujë. Do të theksoja ose në ujë, pak limon, pak mjalt, një gotë ujë, pak, do më thënë një gjysëm, është e mjaftueshme. Ose ta hedhim në gjell lëngun e limonit. Limoni, le të themi, është ndër të parët ushtar luftarak që futet për të përmirësuar funksionin e veshkës. Dhe mund të themi do tërhiqet i fundit nga beteja nëse veshka ka përfunduar atë funksionin e saj kryesor. Funksionin e saj, pra ka mbaruar si veshk, ka dalë jashtë funksionit, është atrofizuar. Pra, limoni plus majdanozi bëjnë një mrekulli në veshk, pastrojnë dhe përmirësojnë funksionin e saj. Ndihmon veshkën që të largojë toksinat. Le të shkojmë tashmë tek rrënja e gramit dhe tek kalliri i dellit. Janë dy bimë që ne i kemi provuar, kanë ulur lehtësisht dukshëm uren, pra acidin urik në gjak, dhe kanë filluar që të ulin në mënyrë më të ngadalt, por pak e nga pak kreatininën. Që do të thotë, kemi filluar të përmirësojmë funksionin e veshkës. Ose le të themi, kemi patur njerëz dhe kemi njerëz që me vërtet do të ishin të predispozuar për të bërë një transplant veshke, dhe
me trajtime tona, ata janë mrekullisht mirë edhe sot. Pra nuk duhet të presim, doktor, që veshka të na dhëmbë për të kuptuar që ajo nuk është në funksionin e saj më të mirë. Pra janë dhe këto simptoma është gabim. Po dhëmbi veshka ka mbaruar. Ka rritur në fazën më të keqe. Shenjat dalluese janë ato që ne përmendëm. Po. Nëse do të vëmë re, për shembull, po të shikojmë këto veshkat në ekran, ajo që është më poshtë është e krahut të djathtë, se është mëlçia që e ul atë sipas strukturës anatomike. Kjo tjetra është e krahut të majtë. Nëse kemi dhimbje në krahun e djathtë, për shembull, këtej porcina mbrapa, në pjesën e shpinës, të toraksit, majtas ose djathtas, ose në të dyja njëkohësisht. Shiko, kemi problematik me veshkën, po më së shumti mund të jenë gurët. Po. Edhe në rastin e gurëve, është tjetër problematik, edhe në rastin e gurëve, limoni dhe majdanozi në japin një ndikim pozitiv. Ndërsa, infeksioni i bajameve mund të na çojë në një inflamacion të veshkave, një infeksion i pa trajtuar mirë, ndonjë Escherichia coli që është në vezikën urinare, kështu, mundet që nëpërmjet tubulave renale tubave të na ketë shkuar në veshka. Edhe kjo ka ndikim, po çfarë bimësh? Ato bimë që janë të fuqishme antibakteriale. Për shembull, ne kemi këtu, që kemi sjell, por më të përgatitur dhe më komplekse është këtu një përzierje me çajin uromer. Po, kjo ku mund të merret për shembull 10 lugë gjelle nga kjo, të zihej në 2 litra ujë dhe mirë është që ky infeksion për të shplar do të qarkullojë veshka mirë, të shplahet dhe mund të pim 4-5 gota në ditë. Mund të përdorim pak ekstraktin balsamik, i cili është një vaj i pasuruar me ekstrakte bimore. Përdorim dhe propolisin e bletës, sepse duam që të anashkalojmë ose të zerojmë si thua infeksionet në kavitetin e gojës, përfshi edhe bajamet, dhe po i vram neve këto stafilokok në streptokok që mund të kemi, mbrojmë veshkën. Po mbrojtëm veshkën, do mbrojmë edhe palcin e kuqe të kockave. Po e mbrojtëm veshkën mirë, do të kemi parametrat, nuk do të kemi anemi, sepse veshka prodhon edhe atë hormonin e eritropoetinës që na ndihmon mban, si të thuash, mban nivelin e rruazave të kuqe brenda normës. Nëse nuk funksionon mirë kjo eritropoetina, atëherë do marrim dhe do të kemi kështu një ulje nën vlerën 4 milion, do të kemi vënë re edhe 3 milion eritrocite, kemi vënë re edhe 2 milion e 400.000, dhe njerëzit janë të këputur, sepse ne e tham, mos funksionimi i mirë i veshkës, mos prodhimi mirë i asaj eritropoetinës, do të na japi një anemi dhe këputje trupore. Ndaj edhe kjo lidhet po ashtu me funksionin e veshkave. Mirë, për këshillat të tjera që ju nuk i ndoqët dot në pjesën e parë, kjo bisedë do të jetë dhe në kanalin tonë në YouTube. Faleminderit doktor për këshillat, shihemi të anën e ardhshme, ndërsa së bashku me shikuesit do të takohemi nesër. Faleminderit për vëmendjen tuaj.